Shefi i përgjithshëm i sigurisë publike Skënder Ismaili ka mbritur në Shkodër në një takim me kryetaren e bashkisë Voltan Ademi. Ky takim vjen në vim të kërkesës së paraqitur nga kryetaria e bashkisë drejtuar drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit për koordinimin e punës dhe bashkëpunimin për përmirësimin e qarkullimit rrugor në Shkodër dhe shërbimit për qytetarët. Në këtë kuadër, Bashkia e Shkodër ka kërkuar detajimin e një marrëveshje për përmirësimin e shërbimit, koordinimin dhe bashkëpunimin mes dy policive, asaj bashkiake dhe asaj rrugore, për sistemimin e parkingjeve, qarkullimin e mjeteve, krijimin e kushteve më të mira të shërbimit për operatorët që ofrojnë transportin urban dhe transportin rreth qytetas, uljen e informalitetit si dhe lirimin e hapësirave publike nga mjetet që prej vitesh janë në shitje në mes të rrugës dhe zonë trotuaret dhe ambientet publike. Në marrëveshje, Bashkia e Shkodër ka kërkuar bashkëpunimin ndërinstitucional, jo vetëm në veprim dhe në zbatim të ligjit, por qarkullimin rrugor dhe për transportet, por edhe për masat ndëshkuese për kundravajtësit. Kështu, kryetarja e Bashkisë Shkodër ka kërkuar mundësinë e ndërveprimit për regjistrimin dhe vjeljen e gjobave në sistemin kombëtar. Kjo do të ndihmojë në koordinimin më të mirë të punës dhe angazhim më të mirë në të njëjtin ritëm të dy policive për garantimin e shërbimit për qytetarët. Kreu i sigurisë rrugore Ismaili pas takimit ka deklaruar se policia e shtetit do të marrë parasysh kërkesat e kryebashkiakes Ademi dhe se policia do të jetë në mbështetje të Bashkisë së Shkodrës.